E qorton mësuesja, i mituri hidhet nga kati i dytë. Një fëmijë i mitur është hedhur nga kati i dytë i shtëpisë për shkak se ishte qortuar nga mësuesja. Bëhet fjalë për një nxënës 13 vjeçar të shkollës Bekim Sylka në komunën e Raovecit, Kosovë, i cili ndodhet në gjendje kritike. Mësohet se gjithçka ka ndodhur këtë të hënë pasi mësuesja i kishte gjetur të miturit një shishe me nargjile në klasë. Për rrjedhoj i kishte kërkuar që të sillte prindrit në shkollë, por në gjendje të rënduar psikologjike, pasi mësuesja e kishte dërguar në shtëpi, ai është hedhur nga balkoni i shtëpisë. Si pasojë e dëmtimeve të marra, ai ndodhet në spitalin e Prizrenit në gjendje tepër kritike. Lidhur me këtë rast, policia po vjon HUmb për të hedhur dritë mbi rrethanat e ngjarjes.